kam një pyetje direkte. Ka bashkëshortja jote opsione apo aksione tek Abibank? Përgjigju këtu. Si jam përgjigjur kur, po sot do t'i përgjigjem se kam unë pastaj një pyetje drejt për drejt për Saliun. Sali, Abibank është një bank e cila monitorohet drejt për drejt nga enti regulatori bankave të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse bashkëshortja ime do të ishte aksionere, ti je i sigurt që mua nuk do të më lejonin ta kapërcej më oqeanin. Tani kam unë një pyetje drejt për drejt për ty. Sali, ti e kapërcen dot oqeanin me dash? Hajde përgjigju. Tani po them haptas. Kur unë u largova nga aktivitetit, nuk kam bërë dhe kam refuzue çdo lloj ftese nga kushdo që më ka ardhë, për arsye se unë tani vetë kuptohet. Më shumëti përfaqësoj zgjedhës në këtë parlament, kurse kudo tjetër unë jam person privat. Unë nuk të pyeta a ke marrë ftesa nga Shtetet e Bashkuara. Nuk ishte kjo pyetja. Dhe nga ana tjetër, duke menduar se si ta japësh përgjigjen pa dhënë përgjigje, bëri një gabim. Thej që unë nuk dal më jashtë shtetit. Për arsye pune. Po ti jo vetëm del jashtë shtetit, po ti merë për krahe Fatmir Mediun, shkon në Bundestag dhe nuk lë laf pa thënë për Shqipërinë ti. Me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, di e mirë ti, kam arritur aty që s'mund të arrish ti kur. Kanë qenë republikan, kanë qenë demokrat, i kam respektuar. Nuk i kam thënë turpi qytetërimit tjetrit, si që ke thënë ti Donald Trump dhe pastaj t'jep 20 milion dollar për të takuar. Nuk kam bërë.